Po si mund të refuzohen hadithet e Muhammedit alayhis salam, ku Zoti i gjithësisë ka urdhëruar në Kur'an me ju bind Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Po ti pa hadithet e Muhammedit alayhis salam, nuk mund të arish të adhurosh Allahun e lartësuar, nuk mund të arish të zbatosh ato urdhra që të ka dhënë Zoti i gjithësisë në Kur'an, që ti pretendon se e pason. Allahu i lartësuar të urdhëron në Kur'an ku thot: "Wa aqimus salah", dhe faleni namazin. Por shpjegimin formën e namazit nuk ta ka dhënë në Kur'an, por ta ka dhënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në hadithe. Pra ti pa hadithin nuk do dish të lexosh Kur'an në namaz se ti ku lexohet. Nuk e di se si bëhet rukuja e si bëhet sejdja. Ti pa hadithin e Muhammedit alaihi salam nuk di se si quhen salavatën mbi Muhammedin alaihi salam. Zoti i gjithësisë na ka urdhëruar në Kur'an dërgojmë salavatën mbi Muhammedin alayhis salam. Po si dërgohen salavatët mbi Muhammedin alayhis salam nëse ti refuzon hadithet, sepse në hadithet tregohet forma se si dërgohet salavatën mbi Muhammedin alayhis salam.